me këtë që ke bërë, bravo Bravo. qoftë. Po. Vazhdo viktimizohu se je çuni mirë. Bëj Vazhdo bëj atë tregoshin ta. rolin e çunit mirë. Çupuluk, hajde ke xhaxhi. Çuni mirë jam. Shumë pozitiv jam. Po ashtu je more, po po bësh negativ me zor pa Ja, ja, dashje. po bëjmë negativ. Për atër të emocioneve të një nominimi që ke dy ditë, që sa as Po, rri i verdh komplet, Po, për apo do të kanë zënë emocionet, po Ore, erdhe ti dridhe. me shpat dorën, Sepse Miki, tu vazhdo. pren këmbët, Ore, erdhe fap ti, si lulja. angjëlli asaj, Të ta kpudi, mbrosh, Po normale, ta mbrosh nga po normale, asgjëja. normale, Kuptone? normal. Erdhe ta mbrosh nga normal, asgjëja. Kjo është- normal. Kjo është pika. Që erdhe ta mbrosh nga Normal, asgjëja. do ta mbroj nga asgjëja dhe nga s'ka men vet ajo me gjëja. falje, Ka do dhe ka të më shumë se ty. Ka dhe ka më Po shumë pse se flet ty. ti për atë, pra që ke më pak se edhe më pak se unë. S'dua që të lodh mend e vet ajo për ty, se je shumë poshtë për ne. Bravo. Like. Ja, prap kopje më like dhe sin. Besoj dhe sin. Ja, like, vetëm like po të bëj. Që ky e shante vetë Inën kur ishte jashtë. Ky me mua e shante vetë Inën kur ishte jashtë. Marcel Po. Deri në atë pikë. Edhe më thonte mua, po qa thua edhe unë bëhesh ti xheloze për Inën, e qa s'thonte për Inën. 1001 fjalë. O Estelina, ky bashkë ka me njerëzit frikë e vet, llafet ky që mund lokali nxjerr i Ina vet. nga goja Kemi si qenë prime unë që rrin dhe tavolinë, shifte kështu unë pusho, Dhe njerëzit pusho. e këtij Mos fol. dhe thonin 1001 fjalë për atë gocën. Sot i Thuaj thon gjërat. e mbroj unë pa merak. Ky që qa s'thonte për atë. Jepi pi çik ujë, se tu tha fyti. Jepi. Pi pak ujë. Po. I kanë sqaruar ata. I kanë sqaruar më normal se s'kan problem ato të shahen dhe të pajtohen prapë. Se kanë folur. Nuk e kanë problem, se janë njësoj me njëri tjetrin, prandaj. Po. E kanë thënë që janë njësoj me njëri tjetrin. Ato sot sot kanë shansin për këto dy ditë të tregoj qëllimin se për çka kanë ardhur dy këtu. Po ai s'kan qëllim tjetër ato. Po, jo, jo, Një edhe qëllim pse kanë çfarë ata, do nuk kanë bote, qëllim tjetër. E kanë treguar që jashtë e kanë akoma me njëri tjetrin. S'kan qëllim tjetër. Kjo ndryshimi. Faleminderit që erdhe mbas meje dhe do.